askush nuk na dëgjon. Shumë saktësisht. Edhe... Pra ngrini zërin të gjithë ju gra dhe i gjithë ju burra, aty ku ka padrejtësi. Në lidhje me pyetjen që bërë në fillim, Manush, pse mund të jetë liruar Berisha? A, pra, dua të nëndeshme dhe gjërat të rrethit patron. E mbani mend kur unë kam thënë që ka pasur negociata në Milano para disa muajve. Po, efektu. Ka, ne hipoteza po bëjmë, do më thënë, po ngrejmë skenari, ose kemi në një informacion të detajuar. Një nga arsyet është se Berisha në gjithë diskursin e ti nga dritarja, asnjëherë nuk ka thënë që mua më ka futur në burg Deep State. Asnjëherë nuk ka thënë që mua më ka futur në burg reforma në drejtësi e bërë nga George Soros dhe nga familja Soros. Por gjithmonë ka thënë mua më futi në burg Edi Rama, megjithëse e di shumë mirë që Edi Rama është një vegël e këtyre të parëve. Pra, në ndryshim nga Meta, i cili ishte më i drejtë për drejtë dhe theshte gjithmonë që luftën e kemi me Deep State-in, luftën unë e kam me Gonigalët, theshte me të gjithë ata që vinë nga përtej Atlantikut dhe kërkojnë të realizojnë qëllimet e tyre për përfitim dhe pushtet në territorin e Shqipërisë. Pra, ky ishte pak a shumë artikulimi i Metës. Dalja e mund të jetë negociuar edhe në lidhje me rolin që do të ketë familja Berisha në partitë e djatha, në të ardhmen. Njëkohësisht, lirimi Berishës është bërë për t'i dhënë një legitimitet zgjedhjeve fasadë që do të ishin pa pjesëmarrjen e Berishës në zgjedhje. Do të duke rrezikur luante vetëm një ekip me 11 lojtarë dhe pjesa gjysma tjetër ishte bosh dhe fitoria e Diramës do të një rifitore tjetër do të dukesh shumë qesharake. Është për të falenderuar SPAK-u, në lidhje se SPAK-u është një organ që është krijuar për të luftuar korrupsionin, i cili zhvillohet në nivelet e larta të politikës, ata që kanë në dorë tendera dhe firma për të vënë nga anë e qeverisë, e dyta për të goditur krimin organizuar. Në lidhje me korrupsionin, goditja e niveleve të dyta poshtë liderëve politik është një gjep, e kemi thënë dhëmë për para, që duhet falenderuar, si që janë goditur ta ministrat e ndryshëm, zvenës krye ministrat, gjitha në PS-e dhe, kurse nga anë e opozitës janë goditur liderat, janë goditur mbreti dhe mbretëresha, Berisha dhe Meta. Mendimi im është që të ruhet sovraniteti kombëtar, nuk duhet të preken familjet Nano, familjet Berisha, familjet Meta, familjet Rama, këto dhe ndonjë tjetër që do dalë më pas, duhet të jenë shtyllat me të metat e tyre që kanë, por janë më të mirë se sa tuajt për ne shqiptarët. Dhe këto duhet të jenë ato që le ky populist, kupton? Këto duhet të jenë familjet që duhet të drejtojnë gjithë politikën kombëtare dhe të përpiqen të ruajnë sa më shumë të jetë e mundur në lojën e madhe të gjeopolitikës botërore, të ruajnë interesat e shqiptarëve. Kupton? Kjo duhet të jetë tendenca dhe e SPAK-ut, me përjashtime të rasteve të rënda, kur ndonjë prej këtyre... Tradhtinë e Adheut. Dhe mendimi im është që edhe Meta duhet të lirohet. Edhe Meta duhet të lirohet. Është gabim i madh dhe... Mos është një mesazh i gabuar ky se puna është... Njerëzit e thonë çfarë duan. Zero marrëdhënie personale të mia. Në qoftë se në parlament ka pasur njerëz që unë s'kam patur një mirë mëngjes dhe që se kam takuar kur, është Ilir Meta. Për herë të parë e kam takuar nga liçeni 3 ditë para se të arrestonin, jemi shkëmbyer në rrugë dhe më ka bërë një përshëndetje me kokë. Kupton? Zero komunikim me të. Ai vdaj si patë problemi është që ai njofje, ai më njeh sigurisht problemi... që mos ka lidhje Trumpi me Berishën vetëm kaq thuaj ti. Po edhe kjo mund të jetë edhe ndikimi i ardhjes së Trumpit sepse Grenell, i cili ka një influencë të madhe në Ballkan, sigurisht që është i orientuar që Berisha dhe Meta të lirohen ashtu si dhe për Thaçin dhe për këta të tjerët ekipin problemi është që Fred Tsakos apo futin në sherr familjet Nano, Meta, Berisha dhe Rama me Ylli Bufi, një ka qenë kryeministër, me Mejdanin president, me liderat politik, se Ylli Bufi ka ardhur nga politika, po s'ka qenë lider politik. Sipas logjikës së Fredit, sipas logjikës së Fredit,
brenda partive politike do plasi dhe vrasit kush e kush të bëhet kryeminist se president, sepse krijon përfiton mbrojtje prudencën dhe nuk dënohesh pra aty. Po patjetër, kush është i fortë dhe del lart dhe jeton në jetën e vendit, duhet të mbrojë sovranitetin dhe të ruhet nga ligji shqiptar. Patjetër, sovranitetin do të mbrojë që duhet të ruhet. Me Ramën dhe me Berishën, këtë vjedhin edhe këtë jetën me ato që kanë. Po, ti e di, e mirë se një fjalë do të them. E di familja Ensoler që ka kriuar Gjermaninë, si ka ardhur në pushtet me luftë dhe me gjak. Derisa ajo e krijoi Gjermaninë. Familja Meta, ku ka padhun e paluftë të organizuar kombi. Se jo familja Caco. Forci Çobente, se jo familja Caco. Te ka vjedhur Meta, te ka bërë dy vila Meta, te ka bërë Berisha, ka vjetë ulli. Forci Çobente tash. Se më kushtëzon ti mua, pse jo familja Caco dhe familja Meta? Ose se jam i fuqishëm unë. Se si e fuqishëm. As ti si e fuqishëm. Ja po e ke fuqin tënde të fjalit. Në qoftë se unë do dal në krye dhe do bëhem i fuqishëm. Vidh vizhet ti. Edhe për mua. Vidh kamerat e topit, vidh lartë montazhi, vidh aparaturat dhe ti ja përfitove mbrojtjen. Po pushteti, pushteti do fuqi dhe fuqia do para. Si? Dhe sigurisht që ata do bëjnë edhe shkele, kjo s'diskutohet. Po pra, dhe ti imbron. Me tenderat. Po çdo kush do e bën në çdo vend të botës, çu janë bër. Çu janë bër familje të mbrojë. Edhe nuk do bëj burg meta për miliona dhe Ilir Beqa dhe Edi Rama, Ilir Beqa dhe ministra të populizëm që bën ti. Ilir, se gjatë me interesat atë në rrezik. Nga kush? Kush do vitet ta pushtojë atë në ty? Tua që duan të fundojnë. Maqedonia e Lodhur, Maqedonia e Kësaja, Greqia e Berisha. Po kush ta kontrollon Shqipërinë ty? Rrugë Elbasani ta kontrollon. Ë? Rrugë Elbasani ta kontrollon. Dhe ajo rrugë Elbasani në 2016-ën, kur shoku jot ishte në pushtet, atëherë filloi punë spaku. Kur bërtisë ambasadorja Juri Kim, peshë të më dhe në peshë të vegjel, nuk dua këtë prokuror, po dua Dumanit. Kinezia, Kinezia, mori lek, bëri botoksa, ja 100 zeza. Ja pra, këto i ka thënë politika apo. Jo, edhe ky. Hapin, hapin në YouTube, ja ku e keni, ja ku e keni. Sot mori lek pas kërpë. A mundem Milej, fjala për ty. Po ty te fundi, a je bë Trumpist e shumë shumë e para, e para Alfred Çako. Alfred Çako e den sikur ni e ni që bojnë dy, që as Zoti nuk ka më shpëtu çdo njeri që është bëj pasur me gjakun dhe djersën e kombit shqiptar. Dhe spaku ka për ti godit një nga një, si kurse Kroat që kanë arrestu kryeministrin Sanader në Salzburg të Austri si kur qenin, para se me hynë bashkimin Evropian. Krejt këta kemi po në burg një nga një ata të cilët e kësodhen luftën civilet në të shtapen. Ata që i dogjen të gjitha fabrikat që u ndërtun me mund djerë se gjakë në kohën e vërgjët, dhe gjëmë, dhe gjëmë, dhe gjëmë mirë, se nuk ka qënë Amerikantë me të shlirojë që Kosova, pra nda e beri. Po mos ishtë bërë në të shtata, nuk dojnë shlirua Kosova, po ju se kuptoni këta. Normal, në të ju lexoni vetëm gazeta, nuk kuptoni që ka mbrapa gazetës. Normal se ne nuk kuptojmë se pse ti nuk ke liri Kosova. Kuptoj këtë. Shumë po e dëgjoj këto parolat patriotike nuk i hap rendimin. Jala për ty Milej, kanë të vendosen. Po vetëm du të themi diçka. Nuk i ka koll perëndimi ullit në kohën e Enver Hoxhës, as fabrikat, as shkollat, as çdo gjë. Këta e çun Shqipërinë në kohën zero. Sikur Kmer të kuq në Kambodxha, dhe këta kanë